Një 32 vjeçar mbeti plagosur mes ditën e kësaj të mërkurë në Elbasan, pasi automjeti me të cilin udhëtonte u përplas nga treni. Sipas policisë, treni pasagjerëve I linjës Elbasan-Kashar goditi makinën tip Opel mbi shina. Ngjarja ka ndodhur pranish kombinatit metalurgjik, ndërkohë që I dëmtuari u transportua me urgjencë në spital, ku ndodhet nën kujdesin e mjekëve jashtë rrezikut për jetën. Ndërsa mashinisti dhe ndihmës I tij u shoqëruan në komisariatin e policisë për të zbardhur ngjarjen.